Përgjigja jam është shumë e thjeshtë, sa kërkon pushtet, lëvizja vetë vendosje, performanca e tyne të regonë se sa e në konë të ataftë edhe sa kanë mujtë me kry punë për qytetin. Dhe shtë të ngritja dhe disa të pavërtetat cilat të thonë. Shumë nga shkollat të cilat i përmendi kryetari që janë ndërtu në këtë mandat, nuk është e vërtet, sepse gjysat nga këto shkolla janë ndërtu mandatin e kalum dhe kanë përfundu, disa ende jenë në ndërtime sipër. Do më thënë, asë një shkollë e cila e përmendi, nga të rejat, asë njëna nuk është funksionale. Pastaj tjetra, zona ekonomike, thot, ka pas probleme administrative. Për 3 vite e gjysë, mandat, mësme mujtë problemet administrative me i regullu dhe me e zotimin e ti për 6 mujtë që e ka premtu, mësme mujtë me realizu, me dërtet është gënyse. Por jo, këtu është një mosdije e mirëfillt dhe nëse qoftë se e pyesim kryetarin, a e ka thirrë drejtorinë e caktuar që është marrë me funksionalizimin e zonës ekonomike më herët, për me u lehtësuar edhe këtyn e punë, sepse si vetëvendosje kemi mbështet dhe përkëron në të gjitha votimet për funksionalizimin e zonës ekonomike, që 3 vjet nuk ka asgjë, po pritet edhe më tepër më së pas. Faleminderit, na lësh aty përgjigjen, mandej vazhdojmë. Përgjigja jam është shumë e thjeshtë, sa kërkon pushtet lëvizja vetëvendosje. Performanca e tyne të regonë se sa e në konë të ataftë edhe sa kanë mujtë me kry punë për qytetin. Na, do më thonë, e kemi një performancë dukshë matë mirë, por normal që për një periudhë prej afër 3 vitesh nuk mund të realizohen gjitha projektet. Me gjitha ta, i pranojmë gjitha projektet, sepse janë punë cilat i kemi premtu, po para se me premtu, na janë edhe nevoja qytetarëve. Edhe na njëra për shkollave që prezentove, o shkolle marru me para te, gjitha, para se me orë? Jo. Gjitha janë shkolla që janë marru në kohën kur na kemi marrë për pushtetin, po Karanfili kështu është kreativ në improvizimet e ti edhe në regull jemi.